Horoskopi ditor e diel 4 mars 2018. Dashi, hëna në gafore qëndron kundër jush. Është e vështirë për të identifikuar arsyet, por është e qartë për të gjithë se jeni në një gjendje të keqe, ndoshta për një çështje zemre. Për të imponuar vëmendjen e atyre që doni, përqendrohuni te ëmbëlsia. Beqarët duhet të jenë të kujdesshëm për të mos e komplikuar jetën e tyre. Ofertat e reja të punës së shpejti do t'ju kënaqin. Të gjitha shumë tërheqëse. Zgjidhni atë që është e drejtë për ju. Dimi, me hënën anën tuaj rriten mundësit për të tërhequr vëmendjen e atyre që janë të interesuar në dashurinë tuaj. Beqarët do të kenë një ditë të gjallë dhe plot me takime, gjatë së cilës do përjetojnë momente shumë të bukura. Nuk ka pengesa në rrugën tuaj profesionale. Ju mund të konsolidoni pozitën tuaj duke vazhduar të bëni plane. Binjakët, zemra e re si e çmendur duke pritur për një telefonat prej saj. Ju me të vërtet jeni gatuar në përsosmëri dhe jeni gati për të nisur një udhëtim në çift. Surprizat të mëdha dhe risi priten të vinë edhe për zemrat e vetmuara. Dita nuk do t'u zhgënjej, mos refuzoni një bashkëpunim. Kjo do t'ju çojë në sukses. Gaforia. Jetë mbi kokën tuaj deklarojnë se kjo është dita jote. Vendosni grindjet dhe rrejtë e zeza mënjan dhe hapni zemrën tuaj drejt dashurisë dhe pasionit. Beqarët do realizojnë takime pa fund, por nuk do të vendosin dot për të ndërmarr hapa të mëtejshëm. Mos keni frikë se disa vështirësi të momentit janë të pakapërzyeshme. Ndiqni instinktet tuaja dhe do t'ja dilni. Vazhdoj me shenjën e Luanit. Me pak tak dhe ëmbëlsi ju do të jeni në gjendje të bëni një kthesë pozitive në dashuri. Por nuk është vetëm merita juaj. Çiftet e reja mund ta konsolidojnë marrëdhënien e tyre. Beqarët do të jenë në gjendje të gjejnë harmoni të umbra ose të paktën për momentin. Hëna premton lajme të mira në aktivitetet profesionale. Përkushtojuni dhe mos hiqni dorë nga pengesat. Virgjëresha. Një diel e bukur, plot emocione ju pret. Ishte pikërisht ajo që duhej për të kthyer në rrugën e duhur. Pas përjetimeve të ditëve të fundit, dashuria e vërtet mund të shpërthejë në jetën e beqarëve. Kjo e diel do të jetë plot surpriza dhe kontakte të këndshme që prisni në sferën profesionale. Peshorja, sot jeni shumë të prekshëm dhe partneri do të duhet të merret shumë me ju, duke ju kushtuar vëmendje që gjendja mos të përkeqësohet. Kujdes, nuk duhet të thoni diçka që nuk duhet. Zhgënjime edhe për ata që janë vetëm, por dhe takime intriguese. Përvishni mëngët në punë dhe mos u jepni pas armiqësive dhe provokimeve. Akrepi, në dashuri ju duhet të përpiqeni të kapni pengesat që në ajër, nëse dëshironi të rifitoni të dashurin tuaj. Mundësitë janë atje. Ju takon ju të shfrytëzoni ato. Për beqarët sot do të jetë një ditë shumë e mirë dhe shumë nga shenjat do të jetë gati për të jetuar përvoja të reja emocionuese. Planetët ju stimulojnë të shfrytëzoni mundësitë që vijnë në jetën tuaj profesionale. Nëse diçka është në ajër, ju jeni i pari që e kapni atë. Shigjetari, nëse keni punuar shumë për të nisur një marrëdhënie dashurie, duke shpërfillur pjesën tjetër, një përzierje e energjive planetare do t'ju bëjë të përqendroheni në çështje të tjera. Beqarët do jenë pak të fokusuar tek dashuria, por nëse duan të arrijnë qëllimet e tyre, bëjnë mirë t'i vënë gishtin kokës. Kushtojini vëmendje financave. Kujdes me investimet. Pritjapi, për shumë nga ju në fokus do jetë bashkëjetesa dhe martesa. Hëna jufton t'i kushtoni më shumë vëmendje të dashurit dhe nevojave të tyre. Beqarët sot mund të bëjnë një përzgjedhje të miqësive dhe të mbajnë pranë vetes ata më të sinqertët. Përgjegjësitë e reja do të bien mbi ju, por ju nuk do e keni mendjen. Do të jeni shumë të zënë dhe ngazilia. Ujori, për të shmangur zhgënjimin në fushën sentimentale, përpiquni të mos lëndoni ndjeshmërinë të dashurit, që nuk udhëton gjithmonë në gjatësinë e valës tuaj. Ende disa tensione priten për beqarët, sidomos për ata që nuk e kanë hedhur pas krave të kaluarën. Merrni një pushim në punë, largoni orarin tuaj të zënë dhe lironi mendjen tuaj nga mendimet negative. Peshqit. Ditë mahnitse e karakterizuar nga një marrëveshje e shkëlqyer me të dashurin. Përhapni një bukurie delikate që tërheq simpatinë dhe interesin e njerëzve që takoni. Për beqarët do të ketë momente të bukura për të jetuar me miqtë. Sot ju mund të merrni një përgjigje të rëndësishme që mund të ndryshojë të ardhmen tuaj të punës.